Përshëndetje të gjithëve. Tani do ju bëj një shpjegim për shkundësen e ullirit të markës Minos Nik, e prodhuar në Kretë të Greqisë. Është 4x4 me kunja karbon. Ka një diçka të mirë, sepse po u thye një kunj, i ndërron vetëm një kunj. Nuk është nevoja t'i ndërrosh të gjithë kokën se u thye njëra. Në qoftë se ngec një krah, lëviz krahu tjetër, që nuk bllokohet asnjëherë. Është 2.5 metra e gjatë me 15 metra kabull. Vin në ofertë bashkë me gjithë gjeneratorin të markës Loncini. Gjeneratori është prodhim italian i markës Loncini. Del me një vit garanci të dyja, si steka edhe gjeneratori. I lidhim plus minus tek gjeneratori dhe e ndezim pak që t'jua shpjegojmë. Ndezim çelësin, tërheqim ajrin dhe tërheqim litarin. Çojmë ajrin tek vendi. I japim pak gaz. Dhe duke frita. Është me ulje ngritje xhiros. Shumë e lehtë. Është shumë praktike dhe shumë cilësore. Vinë në një super ofertë steka që kam në dorë dhe gjeneratori i markës Loncini për 700.000 lekë të vjetra. Transporti falas në të gjithë Shqipërinë. Kemi edhe më të lira, por po ju prezantojmë këtë për cilësi të mirë. Atëherë, për çdo informacion dhe porosi, mund na telefononi në 069 94 64 198. Kemi dhe mundësi blerje me keste mujore për të gjithë klientët që nuk kanë mundësi ta blejnë me para kesh. Ju falenderojmë dhe ju përshëndesim të gjithëve.